الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Në kohën e Imam Ebu Jusufit, i cili ka qenë, dhe thotë, nxënësi i Ebu Hanifës, ka qenë një pasanik shumë i madh, por të njëjtën kohë edhe shumë dorë shtrëngum, apo me fjalë tjera me thonë kopras. Ashtu që ki pasaniki u martu edhe shkoi një kohë e gjatë, nuk e gëzonte Allahu Dhul Gjelal me fëmijë. Teresa një ditë tha, o Zotë, nëse më gëzonë me ndë një evlat, do të apres një kurban, i cili kurban, kam i pas brinat 4 plan. Edhe, deshte Allahu Dhul Gjelal që e gëzoj këtë pasanikun me një evlat, edhe kër e gëzoj ju më tek premtimit të cilin e ka dhonë Allahu Dhul Gjelal, dhe shkoj në treg që të blen një kurban, i cili kurban i ka brinat 4 plan. Por kërkoj në atonë dhe në ketonë, dhe nuk mundi asesit që të gjonë, që asiloj kurbanë. Dhe anisi që të pytë hoxëllartë e asaj kohë. Dhe cilin do që e pytëke, nuk ditë ke me dhonë përgjegje, dhe më në fund të drejtuun të Ebu Jusufi, i cili dhe thotë ishte djetari i asaj kohë dhe njeri u me i menqëm i kohës e ti. E kërërë ki djetë pasaniki dhe thotë e Ebu Jusufi, dërsa Ebu Jusufi duke e ditë se sa është kopratës edhe sa është dorë shtëngumë, i tha po, tha ka zgjedhje për këtë pyetjen tënde, por me një kusht. Tha cilën është ai kushti? Tha nëse i ndërton 4 mektebe, të cilat mektebe do të shërbejnë për mësimin dhe leximin e fëmijëve, të cilët janë të vobekt apo janë të varfër, dhe ban sadaka 4 dyqane, të cilat dyqane do të janë vakf për më majtë këto 4 mektebe. Dhe ki njëri, duke pas parasysh e vladin e vetë, dhe duke e dasht, do thët e vladin e vetë, pasi që gjatë kohë nuk ishte pas fëmi, tha po, tha nuk ka problem kjo, do ta realizoj këtë kërkes tane, o imam, tha mirë. Atëherë Ebu Jusufi, që ka boni, shkoj në treg, e bleti një kurban, dhe në ditën e bajramit, e mur një fëmi, i cili kishte 5 vjetë. Dhe i tha, ati fëmijës mati brinat e dashit, dhe i mati brinat e dashit, edhe dullën brinat e dashit 4 plan, që ashtu që ishte premtuaj. Dhe i tha ti, nuk i ke përcaktu, se më konë njeri madhë, po ke përcaktu vetëm se një shuplak e dorës, që ki fëmija dhe thët i mati, edhe që ki ashtë kurbani jëtë. Dhe pastaj e prejtën atë kurbanin, dërsa ki pasunum, e majti fjallën, të cilë dhe thët ja kishte dhonë djetarit, i bleti dhe thët 4 dyqane, dhe i ndërtoj dhe thët 4 mektebe, në të cilat mektebe në atë kohë do thotë kanë mësue fëmijët të cilët kanë pas nevojë me mësuar në mektebe, të cilët janë kanë të varfër, të cilët nuk kanë pas mundësi që paguin shpenzimet e mësimit në për mektebe në atë kohë. Ashtu që me këtë tregim të madh shifët ilmi dhe ditunia e Ebu Jusufit, po shifët edhe ajo se dikan duhet me zorë me qumë me bo mirë, nëse nuk ju mteket apo nuk ju kujtohet, atër dhe thot është obligim i djetarit që dikan me kushëzu për me bon veprat mira, që ato veprat mira me ju shënu atina dhe me pas dobi dhe thot muslimant prej pasonisë atina dhe me pas dobi dhe thot shoshnia në përgjithsi. Kjo pra ishte një tregim shumë interesant i cili ka ndodhë dhe thot në kohën e Ebu Jusufit. Me kaq pra përfundojna këtë tregim. Të gjithëve pra i thomi, Esselamu Aleikum, wa Rahmetullahi, wa Barakatuh.